Përshëndetje dashur miq të emisionit Ora 7. Sot në rubrikën Nëna dhe Fëmia kemi të ftuar ginekologen Ariola Zëqëllari, e cila do të na tregojë për planifikimin familjar, se çfarë duhet të dinë çiftet e reja para se të nisin një shtatzani. Çfarë konsultash duhet të bëjnë, sa para kohe duhet i bëjnë ato, çfarë analizash duhet të ndjekin dhe sa i rëndësishëm është acidi folik. Për më tepër, le të ndjekim intervistën. Doktoresha, fillimisht ju falenderoj që u treguat e gatshme për trajtuar në rubrikën Nëna dhe Fëmia planifikimin familjar. Për gjithë ato çiftet e reja që janë duke planifikuar një shtatzani të mundshme, dhe që t'u japim një informacion më të detajuar, çfarë është planifikimi familjar? Planifikimi familjar është një takim që merret midis çiftit i cili kërkon një shtatzani në të ardhmen me mjekun specialist. Gjatë këtij takimi diskutohen aspekte të shumta rreth shtatzanisë me qëllimin e vetëm që shtatzania e ardhshme të jetë një shtatzani sa më e shëndetshme. Ky është në thelb dhe qëllimi i një planifikimi i këtij takimi, realizimit të këtij takimi për planifikimin familjar. Kur duhet bërë ky planifikim, sa kohë para shtatzanisë? Atëherë periudha optimale më e mirë që të realizohet një takim midis çiftit dhe mjeku specialist llogaritet që të jetë 3 muaj përpara se një çift të realizojë të kërkojë që të nisë shtatzaninë e ardhshme. Kjo është periudha më e mirë dhe më optimale. Çfarë diskutohet në këtë planifikim? Cilat janë tematikat, temat që trajtohen më së shumti? Gjatë diskutimit kapen shumë tema, e rëndësishme ndër më kryesoret janë në radhë të parë merret një historik më i detajuar personali të dy partnerëve. Kjo është shumë e rëndësishme sepse marrja njohja historisë si familjare si dhe personale nxjerr në pa dhe na bën neve mjekëve që të orientohemi drejt sëmundjeve të caktuara, të cilat janë shumë të rëndësishme dhe mund të bëhen pengesë qoftë për konceptimin e një shtatzanisë, pra që të arrihet një shtatzani, qoftë për sëmundje të cilat mund të ndikojnë dhe të komplikojnë ecurinë e një shtatzanie, apo dhe për sëmundje sidomos gjenetike, të cilat trashëgohen te bebi i ardhshëm. Dhe kjo është shumë e rëndësishme të dihet, sepse pastaj në varësi të atyre gjërave që ne na dalin në pa, orientojmë dhe çiftin për të marrë masat përkatëse që të evitojmë sa të mundem këto problematika. Një tjetër faktor shumë i rëndësishëm është që mjeku sigurisht orientohet dhe për problematikat që të merret me çiftin dhe të flasi për problemet fizike që duhet të kenë që kanë partnerët, si për femrën ashtu edhe për mashkullin, duke i pyetur a kanë bërë ekzaminime, a kanë problematika të ndryshme që kanë, a vuajnë nga sëmundje, duke i pyetur për mënyrën e jetesës, janë përdorues droge, përdorues të duhanit, të alkoolit, të medikamenteve të ndryshme të cilat mund të ndikojnë tek shtatzania që ata duan që të arrijnë në të ardhmen. Dhe këto janë disa nga aspektet kryesore. Kuptohet pastaj dhe orientimet laboratorike që janë shumë të rëndësishme. Gjatë takimit që ndodh midis çiftit dhe mjekut specialist përpara se ky çift të planifikojë edhe shtatzanin, një pjesë shumë të rëndësishme za ajo historike e rëndësishme që të dihen, sepse janë gjëra të trashëgueshme që mund të kenë edhe dy partnerët e ardhshëm. Më pas ajo që është dhe më e rëndësishme që vjet edhe pika kryesore është anamneza personale e çiftit. Çifti sigurisht që pyetet a vuan nga ndonjë sëmundje, një anamnezë e përgjithshme, një diskutim i përgjithshëm fillimisht, që a kanë sëmundje, a kanë kryer kirurgjira të ndryshme, a janë shtruar ndonjëherë në spital, sepse ndonjëherë kirurgjit mund të krijojnë problematika në organet riprodhuese dhe të bëjnë këto të jenë një ndër faktorët që pse ky çift nuk mund të arrijë një shtatzani të ardhshme. Sigurisht që pyetet për medikamentet që këto çifte marrin, që konsumojnë, sepse një pjesë e tyre, sidomos antiepileptikët, ato që janë për epilepsi, ndikojnë drejt për drejt në formimin dhe në konceptimin, po dhe në mund të dëmtojnë fetusin e ardhshëm. Një rol shumë i madh është mënyra e jetesës, që nga shëndeti, obeziteti, që është një faktor që mund të bëhet pengesë për arritjen e një shtatzanie. Sigurisht faktori duhanpirja e madhe, konsumimi i alkoolit, aq më tepër i drograve, që janë të gjithë këto faktorë që çifti duhet t'ia referojë mjekut dhe më pas të marrë këshillat përkatëse që gjatë rrugës, gjatë kësaj periudhe 3 mujore konsultimi, kjo të kthehet në jetesë shëndetshme që edhe bebi i ardhshëm të jetë një bebë sa më i shëndetshëm dhe shtatzania të eci sa më mirë që të jetë e mundur. Më pas, mjeku specialist dhe unë si ginekologe i kushtoj një rëndësi të madhe anamnezës obstetrike ginekologjike, anamnezës tani pak më të detajuar të pacientes. Normalisht pacientja pyetet për ciklin, ka ose jo një cikël të rregullt, pyetet nëse ka bërë ndonjë ekzaminim ekografik që të shikojë që ka ose jo ndonjë anomali që mundet të pengojë dhe një shtatzani, sigurisht pyetet për infeksionet që ka kaluar, si për infeksionet bakteriale ashtu dhe për infeksionet seksuale që ka,
Dhe këto janë disa nga aspektet kryesore që ne a ka bërë pap teste, a merë medikamente të ndryshme, mënyrën kontraceptivët që ka përdorur, i përdorë ose jo, dhe kjo është një pjesë e rëndësishme anamnesës, dhe sigurisht a ka sëmundje të tjera të rëndësishme. Këto janë disa aspekte shumë të rëndësishme gjatë marjes së anamnesës. Më pas, mjeku specialist kalon dhe në ekzaminimi fizik të vetë pacientes. Ekzaminimi specifik unë si ginekologe që mund të jetë një vizitë vaginale, një ekzaminim pelvik, vlerësohen tiparet sekondare, seksuale si janë, bëhet një ekografi, por ndoshta mund të kërkoj edhe konsulta me specialistë të tjerë për të vlerësuar në qoftë se unë shikoj që ka diçka që nuk shkon, për të vlerësuar si është zemra, si janë mushkërit apo organet të tjera, që mendoj që mund të jenë pengesë për të shtatzanin që ky çift kërkon. Do të thosh sa të informuar janë çiftet e reja për këtë? Tani duhet thënë që nuk ka një tendencë supermasive të çifteve për të orientuar për të bërë këto këshillime para se të nisin një shtatzani. Por vitet e fundit kemi parë dhe duhet thënë që numri i çifteve të reja që e planifikojnë një shtatzani dhe dëshira e tyre për të konsultuar me mjekun para se të nisin këtë shtatzani, për fat të mirë është në rritje. Numri i çifteve gjithmonë të reja është gjithmonë dhe në rritje që kërkojnë një këshill para se të nisin një shtatzani. Cilat janë analizat që duhen bërë paraprakisht? Tani, analizat që duhen bërë para se të niset një shtatzani është tek femrat, duhet që të bëhet disa nga më kryesoret po flas, është një gjak komplet, duhet të bëhet një shumë të rëndësishme të bëhen infeksionet vaginale që mund të kenë, infeksionet seksuale, të cilat mund të jenë dhe pengesë për të arritur një shtatzani, të bëhet më patjetër një pap test që të shikohet kemi ose jo problematika të tilla, janë sëmundje të tilla infektive shumë të rëndësishme siç janë hepatiti B, hepatiti C dhe HIV. Duhet bërë dhe testuar me pa tjetër kemi ose jo rubeolën, e cila shkakton dhe problemet të shumëta më pas, citomegalovirus dhe toksoplazma, që quhet në atë skemë që quhet ndryshe dhe torç në gjuhën tonë. Duhet ndjekur kemi ose jo probleme me diabetin ose me tiroiden. Këto janë disa nga gjërat kryesore që mund të japin dhe disa problematika të caktuara në shtatzani. Ndërsa tek meshkujt kanë më pak, po kuptohet një gjak komplet, ndoshta nga specialisti andrologu mund të kërkojë edhe një spermogram. Krahas dhe ekzaminime fizik, një ekzaminim ekografik ose edhe një vizitë vaginale që duhet të bëj pacientja. Sa i rëndësishëm është përdorimi i acidit folik dhe kur duhet të nis përdorimi i tij? Atëherë nga të gjitha studimet që janë bërë, e mira është acidi folik, një çift i cili po planifikon një shtatzani, nëna duhet ta nisi 3 muaj përpara se ta planifikojë këtë shtatzani. Doza acidit folik që merret rekomandohet nga 400 deri në 800 mikrogram në ditë, një herë në ditë. Ndërkohë duhet thënë që për çiftet, për pacientet të cilët kanë historik në fis, në gjenetik të bebave me sindromin Down, sepse acidi folik rolin kryesor që duhet thënë është që ndihmon shumë në uljen e probabilitetit që një beb të ketë sindromin Down. Dhe çiftet të cilët e kanë këtë rrezik, e kanë familjare ose mosha e nënës shumë e madhe, ndonjëherë guideline-at janë që të fillojë dhe 6 muaj përpara. Por periudha optimale 3 mujore, 3 muaj përpara është më së mjaftueshme dhe më së optimale për ta ulur rrezikun aq sa mundet që një beb i arshëm ta ketë sindromin Down. Çfarë ndodh nëse nuk pihet acidi folik para shtatzanisë? Shiko, acidi folik duke qenë se është një suplement që ndihmon që një bebi jashtë mos sa ketë sindromin Down, sigurisht që është një gjë shumë pozitive. Po pastaj ndikojnë edhe shumë faktorë të tjerë. Nuk është një gjë që po nuk u mor me patjetër, është një gjë që ndihmon. Nuk është një gjë që po s'u mor do ndodhi me patjetër diçka e keqe dhe ky bebi do ta ketë 100% këtë sindrom, sepse janë shumë faktorë të tjerë ethanor. E mira është meqense janë këto merre dhe nëna ti ndjekin këto protokolle rregullisht. Çfarë ndikimi ka përdorimi i medikamenteve të ndryshme para planifikimit familjar? Atëherë, në qoftë se nëna është në trajtime të caktuara mjekësore, gjithmonë në rekomandimin e mjekut, merret historiku që çfarë janë këto mjekime që nëna po merr aktualisht, dhe në qoftë se këto mjekime janë të dëmshme për fetusin, për bebin e arshëm, atëherë sigurisht që kërkohet një konsult me mjekun përkatës që ndjek nënën, që në qoftë se është e mundur këto medikamente ose të hiqen, në qoftë se është e mundur që nuk rëndohet sëmundja që nëna ka, ose të zgjidhet alternativa më e mirë e mundshme, bashkëpunim mjeku specialist me mjekun ginekolog, që të zgjidhet një medikament efektet anësor të cilit sigurisht të jenë sa më minimale në bebin e arshëm, në embrionin e arshëm, që të ndikojë sa më pak në dëmet që ai mund ky medikament mund të sjellë. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme që duhet të referohet nga nënat nëse janë në përdorim të çfarëdo lloj medikamenti të mundshëm, sepse vihet re një tendencë që ndonjëherë nënat
tentojnë t'i fshehin sëmundjet. Dhe ne, për fat të keq, kemi parë që fshehin ndoshta edhe patologji që kanë që marrin mjekime që japin efekte anësore shumë të rënda tek bebi. Kjo gjë nuk duhet fshehur mjeku sepse mund të gjejnë shumë kollaj alternativa të tjera që dhe rreziku të jetë shumë i vogël te bebi i ardhshëm. Cilat janë të mirat e planifikimit të shtazanist? Tani të mirat e planifikimit familjar është që gjatë bisedës që mjeku bën me çiftin, sigurisht që dalin në pah, mund të dalin në pah rreziqe, faktorët e rreziqeve, sëmundje të ndryshme që mund të ketë ky çift. Dhe sigurisht duke mjeku duke i ditur këto gjëra, bën dhe të gjitha tentativat e mundshme që të bëjë orientimin sa më korrekt për zgjidhjen sa më korrekte të gjitha këtyre problematikave aty ku mundet, në mënyrë të tillë që të ulit të minimizoj që shtatzania e ardhshme të jetë një shtatzani me probleme, sepse kuptohet që shtatzanit me probleme janë shtatzanit të cilat janë të vështira jo vetëm për familjarët, për çiftin, për fisin e tyre, por edhe për shoqërinë dhe sjellin problematika të shumta si sociale, si mendore, po ashtu edhe financiare. Dhe fakti që këto të evitohen sa mundem dhe ne të kemi shtatzani të shëndetshme është një gjë shumë pozitive për të gjithë, jo vetëm për çiftin që po e kërkon këtë bebë, por edhe për ne si shoqëri. Doktoresha, edhe për ta përmbyllur, cilat do të ishin ato këshillat që do të jepet gjithë çifteve të reja që janë duke planifikuar një shtatzani? Unë do doja shumë që ndoshta edhe në politikat, edhe si që po bën ju si televizion, që të rritet sensibilizimin, që çiftet e reja ta kërkojnë këshillimin me mjekun, ti din ato gjëra që s'kan, që kanë problematikat që i ndjekin, më nëjër të tjilë që ti ulin vetes rezikun dhe shumë problematikat të tjera që vinë. Është shumë e rëndësishme dhe një konsultim ka që tjesht mund të evitojnë do njërë gjëra shumë serioze. Këshu që unë do e rekomandoja që të gjitha çiftet ta hedhin këtë hap dhe ta kryejnë këtë hap, sepse nuk ju kushton as edhe një gjë. Unë ju falenderoj shumë për gjithçka ndatë me ne sot. Gjithë të mira. Faleminderit.